Dita ndërkombëtare e fëmijëve 1 qershori u shënua me një varg aktivitetesh në Gjilan gjatë tërë ditës së martë. Fëmijët nga Asambleja Komunale e Fëmijëve filluan ditën me vizit në zyrën e kryetarit të Gjilanit, Lutfi Aziri, i cili edhe dorëzoi këtë detyr për 24 orë. Në pozitën e kryetarit, këtë detyr e mori Festin Destani së bashku me stafin e zgjedhur të saj, që të gjithë fëmijë si simbolik e shënimit të ditës ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve. Në këtë rast, kryetari i ri i Asambles Komunale të Fëmijëve, Gjengis Hyzeiri, tregoi për aktivitetet e këtij grupi të fëmijëve dhe për këtë ditë shënuar. Më shfrytëzoi rastin që të gjithëve t'ju uroj këtë ditë të veçantë për të gjithë fëmijët, të kenë sa më shumë shënime, sa më të mirë, sa më të lumtur. Në për këto piktura jemi mundu që me përshkru rolin e fëmijëve dhe çdo gjë tjetër që fëmijët janë e ardhmja e gjithë botës. Kreu i Gjilanit, Lutfi Aziri, tha se viti 2021 i kushtohet personave me nevoja të veçanta dhe në këtë ditë është zgjedhur që një fëmijë kësaj kategorie do ta ushtrojë detyrën e kryetarit. Në shënim të kësaj dite, u mbollën fidane e lule para objektit të kuvendit komunal, ndërsa fëmijët vizituan edhe stacionin policor, Forin Turk e muzeun etnografik.